Një fitore e madhe sot në derbi. Përshëndetje. Po, është një emocion i papastër sepse ishte një derbi më i parë dhe kisha besim që do ta fitojmë këtë ndeshje. Duke parë gjatë gjithë javës dhe stëvitur ekipi normalisht shumë mirë dhe besim plot dhe ka treguar personalitet dhe me lojtarë duke fituar këtë derbi. Je motori mes fushës, gjithë komentojnë ku e gjen gjithë këtë fuqi që vrapon kaq shumë, por edhe bën shpesh polemika. Çfarë ndodh me ty? I ke të dyja. Rrezikon edhe kartonin. Po, të gjithë thonë rrezikoj kartoni, po sheve gjasht dhe nuk jam më i Aleksi që më jesh shpesh kartona. Kam 0 kartona për këtë arsye, jam shumë i qetë dhe duke vazhduar punën për të bërë. Kam maturuar te Tirana, çka ndodh? Jo, besoj që unë më kanë ngushëlluar më mirë, por shpresoj që duke vazhduar kështu dhe me gjithë ekipin, besoj se dalim prapë kampionat duke mbrojtur titullin. Ky ekip ka treguar që ka personalitet dhe duke fituar me 10 lojtarë, më imagjinoj me 11 çamë të bëndë sot. Po, Drenon, po, nga studio, po. Mund të pyesim se Aleksin ka pasur një moment gjatë përfundimit ndeshjes ku Aleksi është përplasur me lojtarin e Partizanit Murataj dhe shka ka qenë një flamur. Nuk e di nëse mund të na sqaroj për çfarë është bërë fjalë. Po. Ok, pyetje nga Fatjon Baze, gazetari i Temës. Thot pyetë Aleksin, çfarë ndodhi në fund të ndeshjes? Ka pasur një problematik me Aleksin për shkak të një flamuri me Muratën e Partizanit. Na e sqaro pak këtë situatë, çfarë ndodhi? Unë se kuptova këtë arsye pse Murata erdhi aty, po s'kish debat, thjesht pse vendos flamurin. Flamuri ishte në shemb i njëjë për të ngushëlluar që ky qytet është bardhë blu dhe për të arsye vendosa ta çojë mes fushës. Kjo është arsye vërtet, po një lloj provokimi në një moment tjetër. Provokimi mund të qenë si duan, thjesht ajo ishte për të treguar që ky qytet është bardhë blu dhe do vazhdojë të jetë bardhë blu. Pavarësisht që përzajsh moment vënd parë, nuk e di si mund t'je vënd parë me këtë loj mënyrët luajtëri, por nuk mund mere, nuk duhet mere me ekipet në shtarë. Se, Aleksi, Aleksi, si tu duk loj e Partizani, po? Nuk pëlqeu fare, sepse the në vënd të parë, edhe mund t'jenë me këtë mënyrë, që do më thënë nuk luajnë mirë fare futbol dhe janë vënd parë, që di e madhe. Qa mendimi ke, nuk luajnë mirë? Pyetje nga Sulçe, çfarë mendimi ke për lojën e Partizanit, se the që bëri abi që janë vendin e parë, në vendin e parë me këtë lojë. Si e ke parë dhe çfarë pe sot? Patjetër, sepse në futboll ka dhe fat. Dhe për tërë vjet Partizani këtë javë të parë ka pas dhe fat. Duke nisur që nga ndeshjet e para. Nisësi më mirë fati të vi vonë se kur. Dhe shpresojmë ta kemi fatin si sot dhe me 10 lojtar, duke treguar personalitet dhe shpresoj që me këtë mënyrë loje në këtë stadium ne mund të imunim ekipet të gjitha. Mirë, mirë Drilon. Dhe kam e them me shumë besim të plot që ky ekip do nuk mund të them është më mirë nga vjet sepse edhe ata kanë mjetet e tyre, do të kampion, po ne kemi detyrë ta mbrojmë titullin, po të treguaj që edhe ne jemi këtu për këtë arsye. Okej, okay, mirë, faleminderit Aleksi. Okej, okay, Drilon, suksese.